Mene është bashkuar pedagogu dhe ekspert i ekonomisë Matteo Spao. Mirëseri. Falënderit për ftesën, kënaqësi jam me ju. Atëherë, kërcënimi kryesor është për çdo ekonomi, por ne do flasim për Shqipërinë sepse ajo na intereson, rritja e çmimeve, inflacioni shumë i lartë që ka nisur vitin e kaluar, më pas u përforcua ndjeshëm me fillimin e pushtimit të Ukrainës nga Rusia. Në Shqipëri inflacioni zyrtarisht është në 6.2% për muajin prill dhe me shumë mundësi tendenca do të jetë në rritje edhe për majin, sepse tendenca globale ka qenë e tillë. Sa mund të rrezikohet ekonomia jon nga kjo rritje e çmimeve, duke pasur parasysh edhe strukturën e ekonomisë shqiptare? Shikoni, gjithë Bashkimi Evropian dhe Europa ku ne jemi brenda, me ose pa dashje, është rajoni më indikuar ose kontinenti më indikuar për shkak të afrimit, me situatën ose me luftën që shkruar midis Ukrainës dhe Rusisë. Dhe vetë Fondi Monetar Ndërkombëtar, Banka Botërore dhe gjithë institucionet e tjera kanë publikuar në raportet e tyre që Europa do të jetë me goditur, dhe në fakt kështu është, sepse po shikojmë situatën e Shteteve të Bashkuara ose të Kinës, kemi pasoja minimale, më pak se 1% të prodhimit brendshëm bruto. Ndërkohë që përse përket vendeve të Bashkimit Evropian, ku jemi brenda dhe ne si Ballkan Perëndimor, në fakt, si zonë ekonomike, kemi një përgjysmim, një zvogëlim e 2/3 të rritjes ekonomike në këtë fazë të parë, sepse situata mundet edhe të përkeqësohet. Dije, Ministria e Financave të Italisë tha që Italia rrezikon recesionin. Pra ju vetëm një zvogëlim të rritjes ekonomike, por edhe një rënje të ekonomisë, pra një recesion të vërtetë. Duke marrë parasysh se 70% të import-eksporteve tona janë me Italinë, ky nuk është lajm i mirë edhe për Shqipërinë. Patjetër. Në fakt, rreziqet e para i kemi kuptuar të gjitha, ato vijnë nga energjia elektrike, nga nafta, nga gruri dhe të gjitha derivatet e tyre që në fakt janë pjesa më e rëndësishme e produkteve të shportës dhe jo vetëm për produkteve që janë të domosdoshme për rritjen e ekonomisë dhe për zhvillimin e aktivitetit ekonomik në përgjithësi. Ndërkohë që pritet, nëse nuk do kemi zgjidhje të luftës në Ukrainë, një rritje të çmimeve të mëtejshme nga muaj shtator e tej. Pasi kemi me miliona e miliona tonelata të grurit që qëndron në Ukrainë sot, dhe nuk ka rrugë të sigurta për eksportimin në Perëndim. Ndërkohë që fillon edhe sezoni të korave, që është tonë akoma më shumë. Dhe nëse nuk shfrytëzohet momenti, brënda këti muaj, atëre do të kemi humbje shumë të mëdha. Do të doja të kujtoja që reziku që ka bota, lidhet, natyrisht reziku që lidhet më shumë me vëndet e varfra, sepse flasim hapur, ato që janë vëndet e pasura, dhe ku qytetarët kanë fuqi blerësit e lartë, edhe një rritje të çmimeve i përballon shumë mirë. Pse? Sepse sot në Bashkimin Evropian, vetëm 12% të shpenzimeve për shportën e familjes janë ushqime. Nëse nga 12 shkon në 15, 18, 20% shpenzimi, dakord, do shpenzojmë më pak në pushime. Por kur mendojmë që në Shqipëri rreth 27-28% janë shpenzim për ushqime, një rritje e çmimeve e çon në 60-70%. E çon në 60-70% dhe imagjino pastaj të paguash energjinë elektrike që mundet jetë edhe me rritur, naftë, karburant, veshje, shkollë, arsime përgjithësi, shëndetësi, jo më argëtim pastaj që është çështje tjetër. Pra, vendet që janë më të pazhvilluara janë ato që kanë rrisje më të larta në këtë sens, dhe sidomos nga kriza e grurit. Nëse zgjidhet kjo krizë, atëherë ne do të kemi shumë e shumë le të themi kështu përmirësime të ngadalta, por duhet të kemi parasysh një gjë, edhe sikur lufta në Ukrainë të përfundojë, sanksionet ndaj Rusisë do të vijojnë. Dhe kjo gjë do të thotë që për 2-3 vite do të kemi një situatë të komplikuar, jo të thjeshtë, sidomos për lëndët e para, pra sidomos me gazin dhe naftën, energjie që kanë impaktet e tyre. Por nuk do doja që të harronim se në fakt Shqipëria ka disa mundësi të tjera ose disa mundësi të pashfrytëzuara. Qeveria shqiptare. Më shumë se qeveria shqiptare, buqërit shqiptar. Por edhe këtu kemi problematikat e tjera, sepse bashkë me rritjen e çmimit të grurit dhe të produkteve bujqësore janë rritur edhe inputet bujqësore, pra ato që janë farat dhe plerat kimik dhe kështu me radhë. Kështu që është një situatë e komplikuar dhe Perëndimi ama po përpiqet maksimalisht që të krijojë këto korridore të përçimit të grurit nga Ukraina në drejt Perëndimit, jo sepse ata kanë një hall në veçantë për veten e tyre, por sepse e dinë që
Nëse këto koridore nuk hapen, rrezikojnë 50-100 milion afrikan emigrant në portat e tyre. Dhe për këtë arsye, kam filluar mbledhjet brenda Bashkimit Evropian për të dhe për çapjet me palën ruse për të krijuar këto koridore të të kalimit dhe të transportit të grurit. Tha që Shqipëria do të ketë një situatë të komplikuar të paktën për 2 deri në 3 vite. Mirë po, këto 2 deri në 3 vite që ne të vuajmë në thonjza, veçanërisht për lëndët e para, edhe në rastin se invazioni rus në Ukrainë përfundon tani, pra që ka ndodhë nëse kjo situatë zjat edhe më? Sa bëhet këtë 2-3 vjeçar? Atëherë, normalisht, kur ka lidhje tregtare, ato janë lidhjet më të shkurtra të mundshme. Nëse kjo lidhje prihet, do kërkosh një tjetër lidhje tregtare, por që mund të shkojë kushtueshme edhe më gjatë. Pra, futen në lojë ato që janë vendet e le të themi kështu të Amerikës Latine. Pra, Amerikës së Jugut, Brazilia, Argentina e vendet e tjera që natyrisht prodhojnë të njëjtat produkte, por kosti i transportit bën që këto produkte të jenë shumë të kushtueshme më gjatë. Pra, nuk është se do vdesim për bukë në thonjza, por do e paguajmë më shtrenjtë dhe në thonjza dikush edhe rrezikon të vdesi për bukë, nëse nuk ka ndim konkrete, flasim hapur. Por, ideja është pra do krijojmë të tjera linje tregtare. Çfarë rrezikojmë të kemi është të kemi një botë të ndarë. Pra, me Organizatën Botërore të Tregtisë në vitin 2003, në mënyrë progresive, ato që ishin taksat doganore dhe barierat në përgjithësi, në mënyrë progresive ullën dhe derisa mund të theshim që ishin anulluar. Një tregti e lirë. Ndërkohë që rrezikojmë të kemi prapë një luftë të ftohtë, dhe lufta e ftohtë është dhe një luftë sipari ekonomike. Pra, ku marrat nuk qarkullojnë midis linjës dhe perëndimit e kështu me radhë. Dhe natyrisht kemi një rishikim të tregjeve dhe një rishikim të zhvillimit. Çfarë na ndryshon kësaj radhe është që kësaj radhe Europa Lindore ka fatin që mos të jetë me Rusinë, por të jetë me Perëndimin, por nga krau tjetër, kjo nuk nënkupton që s'do kemi sakrifica ose problematika. Dhe nga krau tjetër, kjo ne imponon në mënyrë drejtë për drejtë ose indirekte një rishikim të shpenzimit të buxhetit të shtetit, jo vetëm për sa i përket çmimeve të lëndëve para, por edhe për sa i përket shpenzime për ushtrinë dhe për armatosje në përgjithësi, sepse më shumë topa, më shumë tankse, në kuptim më pak ushqim dhe më pak zhvillim nga krau tjetër. Kështu që edhe kjo do të ishte një sakrificë nëse kjo situatë do të zgjaste më shumë se sa 3-6 muaj. Ndërkohë, në një situatë tillë, patjetër që presioni shkon tek Banka e Shqipërisë, duke lënë më njanë qytetarët shqiptar për të folur më tepër për politikat monetare. Dhe në këtë rast, presioni vjen nga një, jo nga një rritje e kërkesës, por nga një munges e ofertës. Çfarë mund bëjë Banka e Shqipërisë për të mbajtur deri diku një kontrol mbi çmimet? Në fakt, Banka e Shqipërisë është në një presion shumë të madh dhe çfarë mund të bëjë është të reduktuar si dimension. Pse? Sepse Banka e Shqipërisë ka kontrolin mbi lekun, që është moneda jonë kombëtare, nuk ka kontrolin mbi euro. Ndërkohë që ne jemi një ekonomi shumë e euroizuar, pra do duhet që të t'i riktheshim lekut, që politikat e Bankës Shqipërisë të ishin sa më efikase. Banka e Shqipërisë ka rritur me 0.5% normën bazë të interesit, gjë që do të thotë për ata që duan të marrin kredi, kredia kushton më shtrenjtë, pra nuk është lejmë mirë për investitorët. Nga ana tjetër, për ata që vendosin para në depozit, është një lejmë mirë, sepse rriten normalisht ndonëse pak përfitimet e depozitave, por objektivi përfundimtar është që të ketë më pak para në treg për të reduktuar inflacionin, por nuk duhet të harrojmë që ky është një inflacion i importuar dhe jo një inflacion i produar nga Shqipëria. Kështu që rrezikojmë të godasim edhe më shumë ato që janë streset në nevojë ose stresën e mesme të drobitur në fakt nga 3-4 vite krizë që vendi jonë po kalon. Pra duke lidhur me Covidin, duke lidhur dhe me tërmetin e duke lidhur natyrisht edhe me krizën përfundimtare dhe kush e di se kur do përfundoj. Por, nga një ana tjetër, vjetre, le të mos jemi tërësisht pesimist, se individet, njerëzit kanë dëshirë për të pushuar, kanë dëshirë për të investuar, kanë dëshirë për të riaktivizuar në këtë sens. Edhe të përfitojnë base nga kriza. Dhe nuk ka një lloj pesimizmi kozmik, të themi kështu, kur ka kriza, përgjithsisht, dhe në këtë aspekt, ato që janë sezonet kështu më të hapura, që është sezoni veror, Shqipëria në rastin konkret ka më shumë gjasa që të zvogëlojë ato humbjet që kriza globale ka krijuar për shkak të luftës. Dhe
ta rilancoj turizmin si sektor prioritar, edhe sepse është një sektor që në fakt le themi kështu ka relativisht pak nevojë për të rregulluar, relativisht pak në sensin që nëse ne po imagjinojmë të rindërtojmë një sistem industrial të industrisë së lehtë të transformimit të produkteve bujqësore për të cilat sot kemi aq shumë nevojë. Kjo është një gjë që ka nevojë për vite e vite, pra ka nevojë për një master plan, një strategji të përgjithshme, një sistem taksimi të caktuar do 4-5 vite aty në funksion. Ndërkohë që në raport me turizëm dhe do duhet ta kishim bërë në fakt, por nuk kemi strategji të tilla. Nuk janë aprovuar strategji të tilla dhe çfarë na ngelet është të shfrytëzojmë bukurinë e natyrës dhe deri në një farë mase, një farë infrastrukture që është ndërtuar deri më sot. Dhe kjo për të krijuar të ardhurat, për të krijuar të ardhurat monetare që do të ishin më së dobishme të përdoreshin në periudhat, në kohët e tjera, në muajt e tjerë, kur do të shikojmë një rritje të dytë të çmimeve me shumë gjasë nga muajt shtatorë tej fatkeqësisht. Pasi nga ana tjetër edhe një strategji për tërhequr turizmin elitar. Problemi, po. Edhe kjo është ata gjatë. Mundet të mos i përballojnë, ëh? Mundet mos i përballojnë dhe mundet mos jemi gati në këtë aspekt, sepse në fakt të gjitha vendet që kanë breakdet kërkojnë të tërheqin turizmin elitar, sepse është një turizëm që në sasi është më reduktuar dhe në impaktin negativ të konsumimit të turizmit të shumë i vogël, ndërkohë që të ardhurat i sjellin të larta. Por në këtë aspekt kemi konkurrentë që janë shumë më parë, konkurrenca është e madhe nga Malizi që është në krah, dhe infrastruktura i jon ka mbështypjen mungon për të pasur këtë kategori turistësh. Le të themi që Shqipëria nuk është se nuk mundet të bëjë dot të dyja. Mund të bëjë të dyja. Mund të bëjë, por në fakt duhet të kuptojmë që turizmi është një sektor që sjell rezultate si pasojë të zhvillimit të sektorëve të tjerë. Nuk mundet të kemi një turizm të zhvilluar në një vend tërësisht të varfër, e thënë ndryshe, nuk mundet të kemi turizm të zhvilluar kur nuk kemi rrugë, kur kemi mungesë energjisë elektrike, kur nuk kemi njerëz të përgatitur për këtë sektor, kur nuk kemi një kuzhinë të mirë e kështu me radhë. Shqipëria po kërkon t'i bëj këto, dal nga dal ka kërkuar t'i bëj, janë zinxhir dhe ose kur nuk kemi një trajtim të mbetjeve të denjë. Por natyrisht pra turizmi është një rezultat përfundimtar. Pra duhet të mendojmë se si ta bëjmë Shqipërinë më të mirë për veten tonë. Dhe vetvetiu do të kemi më shumë turistë, sepse dhe ata do ndihen më mirë. Në qartë. Dhe jemi në një situatë, zoti Spa, ku vetëm pak më parë, mëngjesin e sotëm, në orët e para të mëngjesit, Bashkimi Evropian arriti marrëveshjen për të vendosur një embargo të naftës ruse, llogaritet 90% e naftës deri në fund të këtij viti nuk do të vinë në Bashkimin Evropian. Dhe për ta lidhur me bordin e transparencës të çmimeve në vendin tonë, brendi Londrës sot shkoi 123 më njëherë pas këtij vendimi. Dhe pa tjetër do të reflektohet shumë shpejt në tregun e brëndshëm. Si pas ju, sa efikase janë këto borde në një kohë që të çmimet vjojnë përcaktohen nga tregu? Pikërisht. Në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, në vitin 1976, ekzistonte një bord shumë i rëndësishëm që ishte bordi kompanive ajrore. I vendosur që në vitet 30 nga presidenti Roosevelt me objektivin që të vendosë të çmimet e duhura për tregun. Kongresi i Shteteve të Bashkuara të Amerikës bëri një hetim të vogël dhe nga ku zbuloi se në 95% të rasteve, çmimet që bordi i famshëm kishte vendosur ishin çmime që donin kompanitë ajrore. Por jo ata që ishin konsumatorët e parë, klientët ose udhëtarët nëse dëshironin. Dhe po të shikojmë pas heqjes e këtij bordi që u bë në vitin 1978, shpërthyen në Shtetet e Bashkuara kompanitë low cost. Edhe ato që ishin kompanitë kombëtare ruan çmimin me 66 deri në 70%. Dhe fluturimi u bë një gjë për të gjithë, një gjë masive. Biles edhe ne sot në Shqipëri kemi kompani low cost dhe edhe ajo që është shtresa e mesme mund ta përballojë një udhtim pa problem. Pra, cili është morali fabulos? Pavarësisht se për çfarë ndërtohen bordet, ato janë shumë thjesht të kapshme. Bordi aktual i transparencës shikon sa çmimi ndërkombëtar dhe vendos çmimin si pasoj. Por, rastësisht, bordi i transparencës nuk ka parë që 93% të importit naftës e bën vetëm një kompani. A thua se nuk kanë kompani të tjera që duan të importojnë naftë me qindra? Po me qindra. Pra, në fakt rrezikohet që bordet të caktuara të jenë instrumenta të mbrojtjes të interesave shumë private, jo të shumë privatve, të një privati,
por shumë privat dhe as pak publike. Kështu që në këtë aspekt, elementi i dytë është që ne në Shqipëri kemi 11 ose 12 inspektoriate. Që nga cilësia karburanteve, teksasia, tek çmimi e kështu me radhë. Po ti vëmë bashkë, gjithë të punësuarit janë rreth 5 ose 6.000 të punësuar. Përse u krijua bordi? U krijua sepse në teori nuk kemi kontrollin real që duhet të kishim nga këto inspektoriate. Atëherë do zgjedhim ose do heqim bordin, ose do heqim 6.000 persona nga puna sepse nuk kanë bërë punën e tyre. Kështu arsyetohet në ekonomi. Pastaj nëse doni të arsyetojmë në politik me numër votash dhe me gjëra të tjera, është tjetër çështje. Mirë, zoti Spaundër, kaq në muaj nga janari në prill, buxheti i shtetit ka përfituar nga kjo situatë. Do të thonë, dardhurat është i vetmi që ka përfituar, kam përshtypjen. Absolutisht po. Po, por çfarë ndodh me kompanitë? Në total bëhet fjalë për 285 milion euro në këtë katër mujor, por menaxhimi, do të thonë, çfarë do të ndodhë apo? Çfarë do ndodh? Çfarë ka ndodhur së pari? Ka ndodhur që buxheti i shtetit ka marrë më shumë të ardhurë jo sepse ka luftuar informalitetin, por duke u rritur çmimet ndërkombëtare, është rritur dhe ardhurat nga TVSH-ja, nga detyrimi i financuar dhe në këtë aspekt shteti është përfitues neto i rritjes së çmimeve. Pra, shteti shqiptar dhe buxheti i shtetit shqiptar ka shumë leverdi kur rritet çmimi i naftës ose çmimi i grurit ashtu me radhë. Dhe çmimet e marrave të importit në përgjithësi. Çfarë ndodh? Ndodh që jemi në një situatë ku pikërisht, sepse kemi një rritje të ardhurave, buxheti i shtetit do bënte mirë që të ulte tatimin mbi vlerën e shtuar për ato që janë produkte të eksportës. Greqia e stërë taksuar ka për shkak presionit tatimin mbi vlerën e shtuar për produkte të eksportës, për produkte të ushqimore 12%, 8% më vlerës në Shqipëri. Nuk po flasim për Maqedoninë dhe për vendet e tjera që kanë ndjeshëm më të ulët dhe kanë dhe produktin e brendshëm miqësor ndjeshëm më të lartë. Sepse në këtë rast pra do vinim duar në kokë. Por çfarë mund të bëjë shteti shqiptar është ose të ulë akcizën e naftës dhe të lejojë që ekonomia të marrë hov ose të ulë tatimin mbi vlerën e shtuar mbi produktet e eksportës. Sepse do doja të kujtoja se një ulje e tillë dhe një rritje e lehtë e konsumit do të ndihmon të ndjeshëm ekonominë shqiptare. Pse? Sepse, po të marim llogari, kemi në Shqipëri rreth 600 mijë pensionistë. Nëse do të jepim 10-15 mijë lekë të vjetra shtesë në muaj, nuk do t'i kursenim, do t'i shpenzonim të shpenzonim. Pra, këto para në 20-30-20% të vlerës të tyre do t'i riktheshë në shtetit shqiptar dhe do të kishim mundësin që të rritë konsumi, të rritë e shingjirot e këshumë rrallë. Jo vetëm, por edhe po deshim pensionistët, rreth 20% pagave në Shqipëri janë paga minimale, e pam kur dolën ato të dhënat mbi të ardhurat personale. Pra, në këtë aspekt, do t'i bënd të ndjeshëm shumë mirë ekonomi shqiptare një zvoglimi taksës mbi produkte të konsumit të përditshëm. Edhe sepse pikërisht këto shtresa shoqërore ka qenë ato që janë goditur më shumë në raport me rritjen e çmimeve. Është gjithashtu e udhës që këto të ardhurat shtesë nga rritja e çmimeve që patjetër nuk ishin parashikuar në buxhet, të rishpërndajnë. Shembulli i fundit është Italia. Të gjitha të ardhurat shtesë nga energjia i shpërndau për rreth 28 apo 30 milion banor të vetët, duke dhënë nga 200 euro çdo muaj. Dhe efektin në buxhet ishte zero sepse ishin të ardhurat shtesë pa parashikuara. Po, është e vërtetë sepse kur qeveria bën llogarinë e një deficiti të përcaktuar, Italia ka ruajtur atë deficit të përcaktuar dhe tani çështja është ose Shqipëria vendos të ulë borxhin publik, do të ishte edhe rasti në fakt, por ose le të defiskalizojë pra të uli taksat mbi këto produkte. Ne e kemi mundësin, sepse në fakt kjo gjë mund të bëhet lehtëshëm, nëse preferon qeveria mund të uli përkohësisht ose të bëjë një rimbursim me anë të faturës të energjisë elektrike ose me taksat e tjera. Dhe në fakt ka një metodë për të rikthyer paratë tek njerëzit e individit. Një metodë tjetër do të ishte rritja e pagave në sektorin shtetëror, sepse duket sikur janë zyrtar, por në fakt aty ke policë, ke mësues, ke mjek dhe shumë raste të tjera që dhe do të ishte një rast shtesë për të kërkuar llogari për ulje korrupsioni nëse ti ke fuqi të rritësh rrogat. Dhe do të ishte një lajm i mirë, ndërkohë që kjo gjë nuk po ndodh dhe në thelb
do të zvëglonte sa do pak atë tendencën që sidomos profesionistët tashmë në Shqipëri kanë për të ikur nga vendi dhe për të po ikin. Dhe sa kanë larguar, thjesht do vjojnë. Dhe vjojnë të largohen, ky është problemi. Dhe nëse nuk bëhet asgjë, duke filluar nga pagat, ne jemi në situatë ku nuk do të arrim dot të japim as shërbimet minimale që duhet të jepen në këtë vend. Ose do të japim në mënyrë shumë më pak cilësore. Do doja të kujtoja që në buxhetin e shtetit totali i pagave nuk arrin 1000 miliard lek ose është 800-900 miliard lek të vjetra. Dhe të kesh 300 miliard lek ose më shumë të vjetra në dispozicion, nuk është pak. Nuk është pak. Dhe do të ishte më se e mirë pritur nga qytetarët shqiptar një gjë e tillë, sepse do të rritej ndjeshëm fuqia blerëse dhe do të rritej ndjeshëm edhe guximi për të investuar nga ana e bizneseve, sepse do rritej konsumi. Dhe në rast se një paketë e tillë do të vononte, kujtojmë rastin e Kosovës për shembull, që në Kosovë ju tha që një mas që duhet mund të marrë është të rris pagat paktën në, do të thonë në sektorin shtetëror. Në Kosovë filluan protestat pikrisht nga vetë mësuesit, po nga ana tjetër tonë protesta edhe për të tërhequr investimet e jetës. Po. Është e vërtetë sepse në fakt ideja është premtimet e përmbajtura dhëmbin më shumë se sa mos ta kesh premtuar fare. 100 euro që nuk u shpërnda. 100 euro si famshëm, po. Në Kosovë. Në fakt është e vërtetë që edhe Kosova ka probleme të mëdha, por janë probleme që vijnë nga le të themi reduktimi ose nga të paturit aktivitete private relativisht të vogël. Pra problemet e Kosovës janë mundësisht në strukturë edhe më të thella se tona fatkeqësisht. Por në fakt në Shqipëri ne kemi disa profesione të caktuara që as nuk mund të krahasohen me të ardhurat që ata kanë në raport me Kosovën. Mjekët janë një nga këto profesione ku rroga minimale në Kosovë është 1200 euro për një mjek, kurse në Shqipëri është pak më shumë se 400 ca euro. Dhe e njëjta situatë është për mësuesit të shkollave fillore të mesme kështu me radhë dhe pedagogët. Dhe natyrisht cilësia e jetesës do të rriti për mendimin tim nëse këto dy sektor do të trajtoheshin, sepse do të zvoglohej tendenca për korrupsion pasiv, por prezent, qoftë në shëndetësi, qoftë në arsimin publik. Dhe natyrisht këtë e ndjen xhepi, por edhe kënaqësia e qytetarit në fund të fundit. Pra kjo është një nga alternativat. Por gjithsesi, mua më shqetëson në jetë një gjë që po shikoj që tendenca për të përdorur këto para është për të nëshkuar PPP të reja, partneritetet publike private. Disa firmave ju njohën shpenzimet ekstra për shkak të rritjes së çmimeve. Po, po. Kurse familjeve jo, nuk ju njohën shpenzimet ekstra për shkak të rritjes së çmimeve. Në rritje të disa produkte të tjera. Eksakt. Kështu që çështja është që dhe gjitha kjo pa patur një plan fizibiliteti. Përse duhet bërë një rrugë dhe jo një tjetër? Përse duhet bëjmë një rrugë dhe jo një hidrocentral? Përse duhet që kjo rrugë të ketë karakteristikat e caktuara dhe jo karakteristikat e tjera? Përse është ky lloj kostifikimi? Dhe jo një kosto tjetër. Pra nuk kemi një transparencë për të gjitha këto tendenca për partneritete, për të parë se çfarë përfitojnë individët, njerëzit ose publiku i gjerë, çfarë përfiton qeveria, çfarë përfiton privati dhe a ja vlen apo jo? A mund të ta bëjmë më pak lek me tender apo shkon mirë PPP? Pra, nuk është të qenurit kundër, as të qenurit pro a priori. Duhet parë se çfarë ka brenda nëpër kontrata. Dhe kjo gjë, kjo transparencë fatkeqësisht nuk është bërë, por edhe kur është bërë, është kaluar shpejt dhe nuk është hedhur në debat publik. Sidomos tek ekspertët. Dhe kjo gjë e lë që gjithat të kalojnë në një lloj tymnaje të madhe dhe përfundon që Shqipëria si gjithmonë thotë po nuk ka lek. Në fakt, jo gjithmonë nuk ka lek. Ka edhe herë që ka lek, por varet se si i përdor ato. Zoti Spa, jemi në një situatë ku çmimet, siç e tham, janë të rritura. Ekonomia do të ngadalësohet. Papunësia është relativisht e lartë, pavarësisht se zhvillohet nëpërmjet anketave, por është në mbi 11%. Rrezikojmë realisht një periudhë të gjatë të rritjes ngadalt ekonomike, papunësi të lartë dhe rritje të çmimeve që përkthehet në një stagflacion. Në fakt, jemi në stagflacion. Jemi. Jemi. Ne nuk mundet ta
nuk mundet ta themi zyrtarisht, sepse skandal të dhënë, të dhënë a dalin pas 3 muajve, por jemi në stagflacion, ose nëse nuk jemi ende në Shqipëri, se në vëndet e tjera të Europës jemi stagflacion, do jemi nga shtatorjetej. Stagflacion ishtë një fenomen që ka ndodhë për e parë në ekonomit global në vitet 70, ku kishim dhe një stagnacion ekonomik, pra nuk kishim rritje ekonomike, po kishim dhe rritje të çmimeve, pra dy të këqija. Dy të këqija, edhe papunësia lartë që gjithashtu është një problem. Absolutisht po, sepse nuk ka rritje ekonomike, se mund të kesh rritje të punësimit. Dhe në fakt, nëse lufta në Ukrainë përfundon shpejt, ne do kemi një përmirësim të situatës. Do kemi rritje ekonomike për të ulët. Dhe nëse përfundon shpejt, gjithmonë ne nuk vizojmë këtë aspekt. Supozojmë dhe shpresojmë. Në fakt, ideja është që jemi në një pikë dhe një situatë ku jemi shumë të ndërvarur me vendet e tjera. Dhe duhet planifikuar një lloj qëndrimi se si mund të vazhdojmë edhe në situata të tilla. A duhet të ndërrim të bujësia, të promovojmë kulturat të caktuara apo jo? A duhet të ndurim në sektorin e shërbime? A duhet të ofrojmë për shumë hapsira për ndërmarjet e IT-së? Çfarë ka nevojë vendin për të arritur ku? Dhe kjo është mungesë e madhe. Pra ne nuk e dim sot ku duam të jemi në vitin 2030, ku duam të jemi në vitin 2040. Si do jetë Shqipëria pas 10 vjetësh për shemb? Sa banor do ketë? Sa do jenë të punësuarit? Sa duam të kemi në prodhimin e brendshëm bruto? Sa duhet të jetë një rrogë mesatare? Ku duhet të godasim, cilat janë, pra një strategji, një roadmap, thonë Amerikanët, se ku duhet të shkojnë. Se ku duhet të shkojnë, për jo një strategji si ato, se kemi sot një 50 strategjira, por një strategji nuk e kemi, dhe cilat të kontrolojnë. Kemi shumë strategji sektoriale që përfundohen, jepen leket dhe futen në sirtar. Dhe ndërkohë që çfarë ndodhë në realitet, nuk ka lidhje me strategjinë. Pra, duhet marrë seriozisht kjo gjë. Dhe elementi tjetër është që në fakt ne jemi në situatë ku po kërkojmë të paguajmë taksa atyre njerëzve që gjithmonë kanë paguar taksat. Dhe jemi në situatë ku shteti shqiptar ende sot nuk legalizon dot 200 ca mijë godina, sepse të ardhurat mund të luftosh ti fshehesh, po të fshehesh 300 mijë godina, 3-4. Është e pamundur. Me sa duket është e mundur, i kanë futur në xhep se nuk i gjejnë dot se ku janë. Shteti shqiptar nuk di se ku janë. Kështu që ideja është që mos të taksojmë vetëm konsumin, se godasim të varfrit, mos të taksojmë vetëm të ardhurat, se godasim ata që kanë kapacitet për të punuar, të taksojmë pak edhe pasurin, pra pasurin ekzistuese. Unë sa po bëra shambuj të 300 mijë godinave që nuk janë të taksuara. Po tokën bujqësore që ta vëmë në treg dhe në lëvizje, të vendosim një taksë minimale? Kjo më pas edhe stimulon njerëzit ose në vendet e Europës Perëndimore, pra taksimi është i balancuar, kurse sot ne godasim ata që kanë kurajën, guximin dhe dëshirën për të punuar. Pra kjo nuk ka sens. Nuk ka sens. Mirë, zoti Spao, edhe një pyetje nga ana ime. Ju e tha që Shqipëria në këtë moment është shumë e varur. Ku do të duhej që ne në këtë planin, pra nëse kemi bon sensin për të hartuar një plan afatgjat për të zhvilluar dhe për të ulur varësinë, sidomos nga mallrat dhe produktet e importuara, është bujqësia ajo që duhet të ketë fokusin tonë kryesor? Se duket se edhe në bujqësinë investojmë shumë të agroturizmet që lidhet me turizmin, sërish. Shikoni, në fakt, bujqësia është një nga halkat dhe krize grurit e ka të reguar. Por jo për të prodhuar domos dëshmërisht grur, është për të prodhuar qëfar ty të delë më mirë. Dhe pastaj në tregje ndërkombëtare, absolutisht, dhe pastaj në tregje ndërkombëtare, vlera e shtuar që ti krijon mundet të konvertohet në çfarë lloj produkti ti dëshiron. E para, por nuk mundet jetë bujqësia në qendër në vetvete. Në qendër, unë besoj se duhet të jenë elemente të tjera që sjellin ose që kanë lidhje me transformimin qoftë të lëndëve të para, qoftë të bujqësisë, por qoftë edhe të nëndhëve të Shqipërisë. Ne jemi një vend në Europë që po të heqim Norvegjinë ndoshta, jemi prodhuesi më i madh i naftës që garkohet, eksportohet, përpunohet jashtë shtetit dhe importohet me shumë të lartë. Për shkak të mungesës së vullnetit për të ndërtuar një rafineri të mirëfillt, për të qenë i saktë,
Dhe kjo për 30 vjet. Pra, të gjitha qeverit në Shqipëri kanë përgjegjësinë e tyre në këtë element, në këtë aspekt. Ki jemi një situatë ku mundet të kemi logistikën në qendër. Logistika nuk është asgjë tjetër vetëm transporti i mallrave nga një mjet në mjetin tjetër dhe në një mjet tjetër. Ndërkohë që natyra na ka falur këtë pozicion gjeografik, ku nuk kemi bërë gjë për ta fituar në vetvete, por duhet ta shfrytëzojmë. Pra, në këtë aspekt ndërtimi dhe përfundimi infrastrukturës të mirë lidhur me rajonin, pra se nëse unë ndërtoj një autostradë deri në kufi me vendin tjetër, po vendi tjetër ka një rrugë të prishur, është çështje kote. Dhe në këtë aspekt jam i shqetësuar, shumë mirë është rruga e Arbrit, por në momentin kur arrin në Maqedoni, ku do lidhet? Pra, do kemi një vullnet nga krahu tjetër për ta vijuar veprën apo jo? Pra, është një shembull që po jap. Dhe pra në këtë aspekt pra ka një çështje politikat energjetikës, politikat e infrastrukturës me objektiv ngarkim shkarkimin e mallrave, mirëmbajtje porteve shqiptare dhe edhe këtu nuk dihet se çfarë po bëhet, do bëhet port i ri, nuk do bëhet port i ri, çfarë do bëhet me portin e vjetër, do ndërtohet një herë port i ri dhe pastaj të prishet port i vjetër apo çfarë? Pra, prap te plani ose te strategji. Pra, janë le të themi vendime afatgjata strategjike që duhen marrë qeverit. Do ishte mirë që të merreshin kur janë vendime strategjike për te një parti politike, sepse kur ndryshon qeveria, çfarë ndodh pastaj? E prishim me bim nga para? Nuk funksionon kështu. Duhet të vijojnë. Duhet, pra do janë elemente që duhet të vijojnë. Me lejoni t'ju përmend rastin e Maqedonisë, ku pas 10 vitesh Nikola Gruevskit, kryeministri i djathtë dhe me tendenca le të themi kështu ekstreme pak. U hoq, por kur erdhi kryeministri i madh zoti Zoran Zaev nuk ndryshoi asgjë nga politikat fiskale dhe asgjë nga zonat e lira ekonomike, sepse funksionon. Pra, dhe ishin mirë. Dhe asgjë më fal, asnjë nga taksat e sheshtë ekzistuese. Pra, çfarë funksionon duhet mbajtur. Ndërkohë që ne kemi tendencën që pas me jo bëth Qameti dhe duke ardhur unë, e rikthejmë nga e para, dhe në këtë aspekt, vendi është një ndërtim shkatërimi vazhdueshëm, kur nuk ka të arjen të bëjnë dhe të ndërtojnë realisht ato reforma, dhe nuk i shikojmë dot suksesin dot të atyre reformave që kanë kërkuar të bëjnë. Edhe një pyetje të fundit, pa dyshim që nga gjitha këto që diskutuam, nuk mund të shmangim edhe lekun. Jam në kaluar pati forcim të ndjeshëm, euro ra poshtë 120, prej nivelin të ullët në histori. Disa e cilësuan si një efekt psikologjik më tepër, për shkak të turistëve, tifozëve turistëve që do të vinin, por edhe për shkak të sezonit. Me njërë pas të momenti, euro rikuperoi pikë të humbura dhe shkoi pramë për poshtë 121 në raport me lekun. Tani që jemi në fillim të sezonit, priten luatja apo efekti psikologjik në të rast shmanget, sepse dihet që në periudhën e verës ka prurje gjithmonë shumë të atë euros. Atëherë, njërë euro duhet të asjerim është një monedë që është dobësuar ndjeshëm, jo thjesht në raport me lekun, por edhe sidomos për ballë dollarit dhe një pjesë të monedave të tjera. Pse? Sepse në raport me dollarin, vendet e eurozonës janë vendet më të goditura nga kriza, ku do ketë më pak rritje ekonomike dhe ku ka më pak përdorim të euros. Në është edhe shtrëngimi politikave monetare nga Rezerva Federale? Pra, dolari është përforcuar, tani ku është leku? Leku është lidhur me euron, sepse duke bërë më shumë se 80% të import-eksporteve në euro, dhe duke përdorur euron në Shqipëri për blerje të ndryshme, blerje të mëdha, duke filluar nga shtëpit dhe blerje të tjera, deri të abonet e palestrave, në këtë aspekt, atëre ne do të qikojmë që kemi një situatë ku euro në raport me lekun nuk pritet të ketë ndryshime të mëdha. Pra, kosto reflektohet të dolari? Sakt, pra reflektohet të dolari dhe atëre kur ka ndryshime janë elementet sezonale, si që është tani vjen vera dhe natyrisht pritet një rritje e tyrave në euro. Por, elementi tjetër që thamë dobësia reale e euros edhe në raport pjesërisht me lekun, është vlerësimi që ekonomitë e eurozonës janë dhe do jenë të goditura më fort në raport me ekonomitë e tjera. Shqipëria dhe një farë pike mund të mos të ketë një rënje të ekonomisë në raport me vendet e tjera të eurozonës, sepse është një vendet dhe në zhvillim, ku, le të themi kështu, ka dhe një nivel jo të vogël të informalitetit, dhe në rastet të caktuara pa dashje informalitetit i bën mirë, dhe
mundet të lozi akoma me çmimet e ulta të vetë prodhuara, pra për ato që janë produktet shqiptare, dhe një farë pike. Dhe në këta aspekt, le themi kështu, ekonomia shqiptare nuk parashikohet që të shkojë aq keq në raport me ekonomitë e eurozonës. Dhe, por mundet që rritja jon të jetë edhe me ulët se 2%. Pra, ky është problemi real, do të thënë që kemi. Si Shqipëria është shumë pak pa mundur të krijojë vende pune. Kjo gjë do të thotë që po nuk kap një 4% të rritjes ekonomike nuk mundet të kemi shpresa për krijimin e alternativave reale të punësimit. Për te i sektori shtetëror, ku që do të thotë që rroga duhet të nxjerrë privatin ka xhepi dhe aty s'kemi çfarë të bëjmë në këtë sens. E qartë.